Gjoni Klan në të 53 finales Love Island Albania. Pa diskutime shumë emocione për të kuptuar deri në fund se kush do triumfoj në këtë nat të madhe për ata, por edhe për ne. Tani, ju e dini që mbrëmja është e mbushur me emocione të bukura dhe do përjetojmë një tjetër emocion të bukur. Shkojmë tek studio e dashurisë. Finalist? Finalist? Polona. Si jeni? Po, shumë mirë. Mirë. Erida? Po. Si jeti? Mirë. Të pash pak të emocionuar më përpara dhe prandaj po të pyes se dua të jesh mirë. Ti e gjitha jo vajzë dhe unë të them vetëm një gjë, duhet ta duash shumë shumë vetën tënde, kaq. Ja tash dhe unë. Kaq. Je e bukur. Asgjë s'të mungon ti. Një yllje. Ke edhe gjithë mbështetjen këtu. Ndaj të lutem, shkëlqe. Ja, dëgjoj. Yes, bravo. Bravo, bravo, bravo. Erita! Okay. Erita! Okay. Faleminderit shumë. Mirë, faleminderit. Ma shumë e mërzitëm se deshte se mama ime ishe këtu set, po ndoshta për punë nuk ka këtu, edhe tham shqyrë pak se ka herë vjen shumë se keq se dëgjon disa fjalure për mua. Edhe u mërzita pak. Mos më mërzit fare. Është një publik i tërë që ju sheh. Ju gjikon, ka pasur kohën e ti, gjatë gjithë dy muajve, të lutem mere veten, ti e përmbushur, ke gjetur dashurin, kështu që kjo ka më shumë rëndësi se gjithë shka. Dhe mos harro ta duash veten tënde, Erida, ajo është gjëja më rëndësishme në këtë botë. Fillon nga vetja gjithë shka. Tani, unë erdha tek ju për një tjetër surprizë. Dhe radhën e ka? Kush ka mbetur pa emocione? Amadea Haris! Jo! Nuk e gjete Haris, do prisni edhe pak. Sepse ka Ueda dhe Arlindi. Nisun ju lutem tek studio e emocioneve. Unë do prisni lidhjen, kthehemi në studio. Çfarë mendojmë që mund të kenë përgatitur, se ndër të tjera këto surprizet janë një mix i produksionit, por edhe i dëshirave që ata kanë shprehur ndër gjithë këto ditë për të realizuar në këndërën. Arlindi do i vi mamaja në studio, edhe se Arlindi e ka pas shumë të rëndësishme atë bekimin e mamas dhe babaj. O familjar, ose në VIP. Në më qënë se jemi tek VIP-i, po, në fakt për Weden, një shkodran, një djali famshëm, do dërgoj sonte një video mesaj për të mbështetur. Dhe po ashtu, Arlindi besoj që do tjetë mes emocioneve të mëdha, sepse do të dëgjoj zërin më të bukur në botë, më të shtrenjtë në botë për të. Besoj që Dalina edhe gjithë ju e keni kuptuar, por do i përjetojmë vetëm pas pak këto emocione. Por në rast se ndodhë një gjë më e papritur, tani po aludojmë, në rast se Gjoana, për shembull, Arlindi Kudiun, bënd një martesë sonte, e qonë mëtej në një stadë. Si është ajo thënja në për filma, për shembull, që ka njëri kundër të qohet në këmbë, apo të heshtë për gjithmonë? Qohë në këmbë. Mere mikrofonin, po e bëj për shaka se e dim tani. Kundërshtoj. Kundërshtoj, në? Nuk e qëfar vënd tani fare, besoj që edhe ti ja këtë në bekimin, në? Papa. Ja këtë në bekimin. Papa, e ka bekimin tim. Hamo, Denis. Unë duke e ditu sa romantik është Arlindi, nuk du isha fare surprizuar nësa i sot propozonte. E kam një si parangi. Mendon? Se mos atë në i lajmë tjetër. E shumë romantika i, është dialosh, dialosh. Ka fol gjë me ty? Kur keni qenë atje, ka të rëguar? Jo, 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 absolutisht asgjë, por kam një parandjenjë sepse aji është shumë romantik. Edhe është dialosh. Mbetët për të parë kjo. Ndërkohë që ju dashërmiq e dini tashmë që ka 3 çifte, kështu që ju duhet vazhdoni të votoni, ju e dini që mund të votoni brenda Shqipërisë, brenda Kosovës, brenda Maqedonisë së Veriut dhe unë dua pa diskutim t'ju falenderoj të gjithëve shumë për gjithë votat dashurisë që keni dërguar deri në këtë moment dhe për gjithë dashurinë që na keni dhuruar me komentet e pafundme. Unë personalisht që lulzoja i shumë komente tuaja fantastike, por jam e bindur që edhe çiftet që ju dashuroni e preferoni që të jenë fitues, do të marrin gjithë dashurinë më njëherë pas daljen, do kuptojnë se sa shumë
keni bërë të vëzëri për ta. Okej, shkojmë të studio emocioneve. Arlind Ueda. Po, Luana. Si ju duket ai saloni, le të themi kështu? Shumë e rehatshëm. E rehatshëm? Po. Duket pak si një shtëpi. Si shtëpi, po. Po, ashtu ndjeni. Po. Dhe tani jeni gati, jeni ulur aty, shifni një film. Okej, në rregull. Jo, nuk do. Nuk kemi kohë Ueda për një film, por kemi kohë për një video mesazh, sepse dikush ka vendosur të t'jap mbështetjen. Mund të të them Arlind që është një djalë i ri, patriot i Uedës, i famshëm. Nuk kemi asnjë koment, po mezi po presim ta shohim. E shojmë bashkë, ai është kapiteni i kombëtarës shqiptare, Elsejt Hysaj. Përshëndetje gjithë banorëve në Love Island, shpresoj që t'jeni mirë. Sonte do të bëjmë një urim veçantë për shkuadrën tonë Ueda. Suksese në finalen dhe siç e dini, në shkuadër kemi një thënie shumë të bukur. Me kënë shkuadrën tani ban, kështu që forca Ueda. Kam parë që keni ndjekur gjithë ndeshjet e kombëtarës në vilën Love Island. Kështu që juftoj që në ndeshjet e ardhshme të jeni të pranishëm në stadiumin Air Albania afër tifozëve kuqezi dhe të përjetoni emocionet e papara që ka ai stadium. Ju uroj sukses të gjithë në finale. E përshëndesim fort, e përgjafojmë Elsejtin dhe ju urojmë sa më shumë fat dhe suksese dhe vazhdoni na bëni krenar çuna. Bravo për gjithë. Shumë faleminderit. Për gjithë lojën fantastike, për gjithë fitore tuaja. Jeni dhe tifozë të futbollit. Ju pëlqeu surpriza? Po, jemi shumë tifozë të futbolli, kemi ndjekë ndeshje dhe falenderojmë edhe Elsejt Hysaj që na mbështes, na ndi. Kam edhe Arlindin që është atë trajner në Gjermani edhe disë edhe këtë video masaj. Që ka një lidhje të fortë me futbolin. Po, po, edhe e vlerësojmë shumë. Me kënë shkëdronë të e banë, ashtë të se ajë në futbol. Të tana i banë, me kënë shkëdronë. Arlind, së të gjova? Alja, ja, themë se, a jam ka gëllë, ku jem mërë shatë liga. Minashe. Okej, Arlind, ndërkohë që për ty, besoj që mund tjetë një moment shumë emocionuar, sepse, po them shumë shkurt, një letër shpirti kam rritur sonte për ty. Arlind, shpirti mamit dhe i babit, je jeta jonë, në mungon shumë, gjdo ditë më shumë, e ndi mungesën të ndë. Ne jemi shumë mirë, gjithashtu edhe Balu. Me zi po prejsim të kthehesh, shumë gjatë na duket, sepse nuk jemi mësuar. Të ndjekim çdo ditë. Kjo ishte një eksperiencë e bukur, ku njohë njerëz me karaktere të ndryshme, por mbi të gjitha, njohë një vajzë të urtë, të edukuar, të bukur në shpirt, e cila neve si prindër na pëlqen shumë. Dhe kjo vajzë është Ueda jonë. Ne jemi shumë krenarë për ty. Një djalë që çdo nën do dëshironte ta kishte. Një fëmijë që di të përsjellë dashurinë, mirësinë dhe respektin dita ditës tek njerëzit. Dëshira jonë si prindër ka qenë studimi dhe një nusë shqiptare. Ti studiove, por një kohësisht u more edhe me biznese. Dhe sot, i e ai që çdo gjë ke arrit me forcat dhe vullnetin tëndë. Arlind, koha kaloi, ti u rrite, u formove, dhe sot i e një djalë që ne krenohemi. Dëshirën e parë ke vite që na ke plotësu. Tani ka ardhë koha të na plotësosh dëshirën e dytë, të na vish shift. Po të presim e padurim, bashkë me Uedën, por më parë të lutet mami fol me prindrit e saj, së dëshiroj t'i vazhdojmë gjërat si pas zakonit. Ju dua shumë, shumë.
me zi po pres. Faleminderit televizionit Klan që më dha mundësin të shpreh ndjenjat e mia si nën. Ju pu fort, fort. Mirë, shi bashk. Dhe të uroj mami me fitore. Arlin, ajo është shumë krenare për ty, për zjedhjen tënde, për rukëtimin tënd, dhe unë mendoj që fakti që ti e kaq shumë i lidhur me prindrit dhe i lartëson kaq lart është virtyt. Arlin. Forca Arlin, thonë këtej, nga studio. Ka marrë shumë kohë, Duana. Ka marrë shumë kohë, se e di që kanë përshqyë së lëvizën të tokë. Plakë në kam smurë edhe, do ishin këtu e di, po, që janë gjendje. Më dhe thesh, du di thëmë që i du shumë. I du shumë. E më zi për presi i shpi. Edhe më bashkë. Na ka emocionuar të gjithë dhe letra e mamas, dhe të them të vërtetën, ka qenë çdo hap me ty. Dhe unë dua ta përshëndes fort për të gjithë faktin, sa shumë e pranishme ka qenë, sa shumë ka dashur të ishte këtu sonte, po sa të pamundur e kishte, ndaj unë dua të them që sonte ishe me ne, mos u shqetëso fare. Ndërkohë, Arlin, kam një pyetje të rëndësishme tani për ty, të mblidhemi, mbledhim veten, të la një porosi, mami. E t'i gjove qëfar të tha? Po. Të tha, dua të ndjekër zemrën, e kemi aprovuar wedën, por të lute mami tha të ndjekër zakonet, si që të kemi mësuar ne. Dhe unë dua të pyes sonte, nëse je dakord me këtë, se jo për gjë, po mund të jetë momenti. Dakord je? E ke marrë veten? Kemi vizitor sonte. Shohim pak kush vjen? Dhe kjo është familja e Wedës! I love you guys so much. I think you're getting about me, I have to say. I'm so in love with you, and I hope you know. Darling, your love is not worth its weight of gold. We've come so far, my dear. Look how we are. I want to stay with you until we're gone. Wenda, më t'i gjo? Po, Luana. Duaj pak Arlin t'i takoj prindërit moj. Po, së kërështë. Kjo është Juna, që për të tonë sërës të ditin tonë, edhe se që fërna petë për jashtë. Oke, e prenon? Po, po, po. Prenon! Ueda dhe Arlin durime! Po ti, nuk e pyte më, nuk e kërkove dorën, more! Po e din, e din! O Arlin! Dhe atë surprizën në romantike që të kërkova unë, e realizove sonë të ti. Pa pra. Të kishëm ako me pritë.
Po dorën se kërkove apo? Po. Apo ja takon familja vetë. Mungon dhe pjesa ime. Mungon dhe pjesa ime, kam edhe ato dy prit që mungojnë. Ta dhan aprovimin ata? Po, po duhet të jem prezant. Ata edhe do vi së shpejti. Familja Wedos mi mbrëma. Mi mbrëma Luana. Është mami dhe vllai, ë? Weda? Po, mami dhe vllai. Mami. Jeni dakord me këtë propozim, me këtë fejes që ndodhi sonte kështu live? Kur janë kënaqur këta dy, edhe dojnë njëri tjetrin, normal se edhe na jena kënaqur me këta. Edhe e pranoj. Okej. Mes emocioneve të bukura, juftoj që ju të bashkojni tashmë tek ishullore të tjerë të sujet dashurisë, po Weda duhet t'i lesh atje, do i takosh pas pak orës, mos të shqetëso fare. Eti, prandaj, jam shumë e kënaqur se isha edhe i kam prani këto. Dhe si që shef, Weda, mamaja ka letrën që i ke shkruar në dorë, kam mbritur tek ajo. Po, përmbajtje. Okej, përqafohemi dhe kthehemi, ju lutem. Weda, këthejemi, këthejemi. Fehem, fehem. Flisni pastaj, flisni pastaj. Gjitha për shefimet, keni mundësi, çmalljet, edhe pa korë kanë betur në këtë rëtim të gjatë. Okej, pres mesajin, nuk e di aja vlen për të pyetur tani se kë planifikoni, kë mendoni që kanë votuar shqiptarët në këtë moment për vëndin e tret në këtë finale. Do shta Aleksi dhe... Aty eshe. Ato besoj dhe unë. Aty besoj dhe ti. Oke, unë po ngjitem. Tifozëria e zjarrt më shumë se kur sonte. Më lidhni sërish, ju lutem, me studen e dashurisë. Finalist. Më dëgjoni, ë? Më lidhni me studion, ju lutem. Okej, do e marrim vesh tani. Finalist, më dëgjoni? Po, Luana. Okej, unë e kam tashmë mesazhin, por për ta shpallur atë, ju lutem, duhet të pozicionoheni në këmbë përpara tavolinës. Vota e dashurisë ka vendosur se çifti i pozicionuar në vendin e tretë, duke humbur kështu mundësinë për të qenë fituese edicionit të parë të Love Island Albania, është Erida dhe Aleksandro. Wow, file! Erida, Aleksandro, s'më vjen keq? Ska që që më rëgjë, ska që. Ha? Më thuaj, Aris. Unë e kam fituar këtë Love Island. Jam e lumtur që dëgjoj kështu. Edhe unë, Luana. Edhe unë e kesh të thonë, normale kam fituar ma dejen, po i shok në gusht. Mi ditën e parë unë ka respektu, ma ka bo nejen. Kina bo s'dishtos sene. Edhe e kam një friend for life. Jam e lumtur që janë krijuar dhe shoqëri të vërteta aty brenda. Është fort. Por Japoni. Është fort. Dhe ndërkohë, Aleksandros dhe Erida, ju lutem, e jani tek studio. Ju pres këtu. Di fort. Nisuni drejt meje. Ndërkohë që më qenë se jam e lidhur me studion e dashurisë dhe për të fituar kështu minutat, sepse kemi mbritur në limite kjo finalja e paparashikueshme, Haris dhe Amadea, ju lutem, ju pozicionohuni drejt të domës, drejt studios e emocioneve. Bravo, se votova duke ju parë, që apo vëni ati. Okej,
I kemi gati dhe do i ftojmë në skenë, ata janë çifti i tretë në këtë mbrëmje, të pozicionuar në këtë finale të madhe dhe vinë plot buzëqeshje, jam e bindur se siç e karakterizon gjithmonë Aleksandros dhe Irida. Mirë, shumë mirë, foti. Emociononi. Bravo. Ha, si u kam? Mirë. Sa të bukur jeni kështu nga afër. Faleminderit. Ja, kë show meni këtu. Aleksandros. Po, Luana. Pyetje direkte. Po. Çfarë mendoni që u penalizoi? Nuk e di. Nuk më intereson fare. Nuk më intereson fare, por zonë nuk dua t'ia di që në penalizoj e kam gjetë këtu. E ke gjetë? Nuk dua t'ia di fare. Ashtu qofë shqit të lumëtur. Me qënë se do vazhdoj kjo lidhje jashme, sa kuptoj? Po. Ku do jetoni? Në Vlorë. Në Vlorë? Mësoj shqyqyrë, ajte. Oj, pas kemi këtu, të stacionuar. Bukur Karle, nga një moment të shkurtur për Aleksandrës dhe Iridën, nëse kemi... Mund të takoj pak Oltin të lutëm. Ti ka pas mërzit me takua. Ma kënë zi, jetën ti, ma kënë zi. Si e lu. Si e. Irida. Kam të... Të korruptoj Olti. Jo, nuk... A mu s'kishe plan, thoi, në një... Jo, a je kuptoj. Jo, pikante. Asgjë, asgjë. Unë sa po thash fjatë mira para se të vinin, unë i uroj që dashuria e tyre tjetë jetë gjatë, ku do t që tjetojnë, edhe tjetë gjithmoni qeshu Aleksandrosi, që personajin e zeqëm, se dhe do nga duhet, ndo është nga për portale dhe për... Për e i program, do një ashtë! Në fund fare, ne jemi në televizion këtu, nuk jemi të zyrat e bashkisë që martojmë qifte. Këtë reality show do nëzirë dhe shumë personajet që do mbjetojnë në rrugtimin e tyre. Dalina, e rëndësishme se jeta shumë i gjatë, që është rëndësishme është që të arktoni. Ashtu si qeni të dy, që po e shioni, shioni, qeshni, sa do e gjata po e shkur të tjetë, ajo ko që tjetë, tjetë sa më e bukur për ju. Dhe ka që rëndësishme më të qani. Dhe Rita, se ta tha dhe Luana, dhe të respekti për veten, edhe të gjo vetëm vetën tënde, se as kush nuk e ti më mirë se ty, se kush jetë të është më dhe Aleksi dhe më mirë. Falenderit shumë, big respect. Falenderu shumë për para, keni japë shumë, si thët, motivita. Edhe ju falëndrija shumë. Po sepse i një ngocë vërtet shumë gjenuinë, unë e kam parë që në filim, ke një vërtetësi, një naturalitet edhe në sjellin tënde, që gjithë shka të shfarje dhe kjo është ajo që kërkohet dhe shpesher mungon. Në bëtën e përpichemi të kemi shumë komplekse, kurse ti ke atë gjën që paragjukohet në filim një shmërin tënde, por ajo është e vërteta, e vërteta jote dhe vërtet të duash të arruash ka që këtë buzëqeshjen, këtë lukun, këtë gjëndu të arruash sa më forë. Edhe sartë kesh probleme me Aleksandrosin, lëre të bërtasin në përshpi, olë të cunë. Në të në të moment. Aleksandrës dhe Irida. Ishte olti. Ashtu dhe kesh për gjatë, ka njërën e pasoja, pensoj Aleksandrës. Vetëm ju të shkoni. E mërtet. Vetëm ju të shkoni mirë. Ajo është rëndësishme. Ullet vdes nga lemza. Ju jeni të rinë, dhe a i shioni tani edhe famën, edhe dashurinë, edhe gjithka urojë më të mirat e botës për të dyju. Falenderit që ishtë pjesë e kësaj eksperiencët të përbashkë. Falenderit. Poziciononi ju lutem të këndi aty afër tashmë finalistëve të larguar. Dhe ne të vazhdojmë mbrëmjen tonë me një tjetër surprizë që ende nuk është ezauruar. Dhe unë i kam gati ata të dy. Më qoni të studio emocioneve. Arris që pa bënë gjithmonë kështu. Amo, që me ndoni që kemi përgatitur për ju, ose që ju keni përgatitur për ne? Shosa tavolina atje. Janë dy tavolina me 4 karike. Kësi me ndoni, me nga kur dëmbushen për shëmbull? Unë zdi me kënu. Familjarët tanë. Amadeja di me kënu. E ka posa onë rëgjri me posë këngëtor. I shola për më kënën për mu. Edhe unë jam shumë supportive dhe kam në mu. Mund të dhe të këndoj Amadeja sonë të thuti, e? Po. Një këngë dashurie. Po, dashurie, vesh dashurie për në jemë. Jo kështë gjelozie. Ja, dashurie. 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 Mirë. Qa më the Amadeja, do mbushen nga kush? Familjarë. Sonë të kemi Krushit. Opa. Ajde. Ajde.
Haris! Amade! Amo di Gjoni! Po, Gjoni, po. E kuptoj që keni shumë njerëz për të takuar, se çfarë nuk u bë aty Nami. Ju lutem të gjithë personave familjarë të zemrës tuaj të kthehen me fytyrë nga kamera që t'i shohim. Edhe na tregoni shkurtimisht kush ka ardhur sonte. Po, Luana. Nga Anglisë, besoj që nga Kosova. Kush ka ardhur sonte, Aris, për ty? Më shpjegosh pikë të shpejt. Unë kam një familje shumë supportive. Momën e kam nishë. Mami, Arisit! Nga keni ardhur të gjithë nga Kosova, apo nga... Në Kosova, po... Shumë qenë Kosova, që nja 3 vjetë. Fol, mam, fol, ajt, fol! Kur keni mikrofonat që t'ju digjoj, të përshëndezë e mërë? Fol, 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 fol! Përshëndetje, Luana! Përshëndetje! Tani një pyetje kam unë, me qënë se jeni gjithë bashkë aty e ku kamë bukur sësa bashkimi një qifti Shqipëri-Kosovë. Si do e bëni atë dasmën? Pa Shqipëri, një e bojmë në Shqipëri, në Vlora, një e bojmë në Kosovë, është kalaj, është... Me cila tradita do e bëni? Vetë në Shqipëri, na do të bojmë Kosovë. Do me tënë, dy dasma. Amadea, në Kosovë? Amadea. Moja më dhe, leje vjerën, leje më vjerën ratë. Në Kosovë, kur martohet një qift, Amadea, më digjon, realizohet një kanajgjegje që uajnë ata. Do e bëjmë Amadea kanajgjegjin? Do me bëjmë kanajgjegjin në Shqipëri, Amadea. Se mund sa bëj. Do vidhe unë. Oh my God. Se kam mënu kur. Emocionet të pa përshkrueshme, a? Ja, hajde e nisëm, hajde. Hajde e nisëm e vojmë. Qësëm të po mjërë e lemë para, hajde e nisëm dasme. Dëgjo, Dani, Aris. Aris, po dëgjo një sekund. E di që je emocionuar dhe kusht nuk ka ardhur dhe më besoj që si janë të vetëmit. Por, tani në këto momente është një mik, jo vetëm i joti, por gjithë Shqipërisë. Nëse po më digjon, Arisi, që është mes emocioneve, kanë tre muaj pa takuar familjen dhe është totalisht e mirë kuptueshme. Aris, me qënë se jemi aftuashem emocionuar, emocionohu dhe më shumë tani. Okej, okej. Shëndetje të gjithëve, për shëndetje të gjithë shqiptarët ku do që janë. Haris dhe Amadea, juroj suksese sonde, juroj suksese edhe gjithë banorëve dhe Love Island, por të doja shumë e të fitonte Haris e të tëreshe si fitues në Sheffield. Ju përshëndes gjithëve edhe Haris fitore. Bravo, bravo. E përshëndesim fort Florian Markun për këto video mesajsh të kësa më bështet qiftin e ti tashmë të preferuar dhe mikun e ti Harisin. Bravo, falinderi shumë Luana, ma ke po... Faleminderit ju për emocionet e bukra, gjithmonë jeni ju, pa jemi ne në këtë spektakël. Tani, të përshëndeta maman tënde, po unë i kam pikë të dobut njësoj mamat, të shikë ku është mamaja Amadeas aty? Qëtu? A këtu? A ty e, të përshëndeset dhe ty fort? Faleminderit. Je dakord ma ato që thanë që të bëjë goca nga gjegje, tradita, Kosove, gjitha këto? Shumë, shumë dakord. Bëjë das ma dylla ne? Po ishte e quka e lumëtur. Nuk e di si do, në katër karrige, se si do ullin gjitha ta njërës. Me gjitha të, ju lutëm poziciononi të tavolinat, edhe pse jeni një meeting me njërës, sepse tani do të këndoj për qefin tuaj dhe për qefin ton, live, Amadea! Ajde, mashke, qyqin, ajde, bravo, bravo, qyqin, ajde, ajde. Poziciononi shpet e shpet, ju lutëm. E di që ju ka marrë mali, por do t'keni mundësi vetëm pas pak minuta të letë e të këtu. Oshë notë e asë unë. Oke. Haris, të lutë, mere familjen tënë dhe posionohu dhe ti posionohu bashkë me ta, sëpse skena duhet e lirë për Amade. Hajde, unë gjë. Family this side, hajde. Tanë jam dhe më fanu. Hajde. Zini vënd, ku të mundeni? Keni dhe aty për balë vënd e ku mund të uleni? Oke, Amadea, jeti gati? Po, Luana. Ha?
Eksperiencë më të bukur televizive, zbesoj si do kishte. Me familjarët, gjithë shikuesit po të ndjekin, ëndra jote për këngën, po bëhet realitet po ashtu. Jemi gjithë sy e vesh tek ti. Amadea. Nina shumë mirë, po Nina shumë shlirë. Njëra se që shëmbon me uni, është si dëshira e ëndrave të mia. I e mie, e unë zoti të dua. Magjike është hapësira për esme, dhura ta më e madhe, ti për mu je. I e mi je, i e mi je, e unë do t'i të dua, më shumë se dje. Shumë mirë ishte si herë e parë, çka ke? Kisha emocione. E dim, nuk ka problem, shumë bukur ishte. Është një pjesë e ëndrës tënde dhe ne donim ta bënim realitet. Tani të lutem me Haris, dorë për dorësh, ktheuni tek studio dashurisë, sepse kemi një moment. Momentin më kulminant, fakt të mbrëmjes, vetëm pas pak, sepse familjarët i përshëndesim, i përqafojmë, faleminderit që keni ardhur gjithë sonte, kthehemi në studio. Ndërkohë që ata posicionojnë të studio e dashurisë dhe dua të jem shumë transparente me Holti. Asgjë, unë u knaqa. Kam qesh me lot. Kam qesh me lot. Se po shikoj. Kam qesh me lot. Po të bëj keq. Jo, pse? Jo. Unë nuk jam i keq. Avash, avash, me Eduard Trokitje, se do të thyni kyçet e dorës. E keqe e bërti që i ndera të këngë.
Ti dash atë këngën e zgjodhi vet morogu. A zgjodhi vet? Mos i jap asgjë as kujt. Atëherë un nuk kam çfarë tërheq mbrapsht e qeshura ime. E kanë zgjedhur surprizat. Ti kanë shijuar vet ne. Jemi siguruar t'ia bëjmë realitet ëndrat. Tyre katër finalistët. Dhe në fakt ajo ka kryer Kanton me Sadi. Amadea, kështu që nuk jam e bindur tani lektët. Mos u bëj keq. Okej. Doja të thoja nga një lajmërim për gjithë ata shikues që po na ndjekin tani, se me siguri lind pyetja po pse Amadea dhe Haris ka shumë familjar dhe të tjerët më pak. Sepse të gjithë familjarët, të gjithë miqtë kanë qenë të njoftuar nga produksioni dhe të ftuar, por ka qenë zgjedhja e secilit edhe sipas mundësive që kanë pasur, që janë të mirë kuptueshme, se jetojnë edhe jashtë, edhe larg dhe nuk kanë pasur mundësi për të qenë, por nuk e dyzoj në asnjë moment që pa diskutim i duan, i përshëndesin dhe i votojmë në këtë moment familjarët dhe miqtë, edhe pse në pamundësi për të qenë me ne sonte. Ndërsa familja po më mucha ken. Çish? Ju dua. Faleminderit nga zemra, ndërkohë që Aris dhe Amadea, familja e tyre dhe familjarët kanë zgjedhur të jenë gjithë sonte me ne. Dashur miq, unë i pres që të kthehet Aris dhe Amadea, po ndërkohë dua t'ju lajmëroj që vërtet tani nuk kam më kohë, vetëm pas pak minutash unë do të mbyll përfundimisht votën e dashurisë. Ndaj shfrytëzojeni edhe këto minuta për t'ia dhënë fitoren atyre që ju do zemra, sepse kemi vendosur që në këtë projekt të funksionojmë me vota të realta dhe ju e dinë më mirë se kush do këtë. Ndaj, çoni vota dashurie dhe fitoft ai që ju doni. Shkojmë tek studio e dashurisë. Finalist! Pol Luana! Finalist të dashuruar, një stad më lartë, se keni mbetur dy tani. Pol Luana! Me gjithë emocionet e bukura që keni përjetuar sonte, me lejonit ju them që ka arritur qasti i shumë pritur. Nda ju lutem, ashtu si qeni, është momenti të ngrijeni në këmbë dhe të vini drejt studios qendrore ku do shpallet vetëm pas pak çifti fitues i Love Island Albania. Everything is ready. Gjithë një të vërë. Edhe ju vërë. Drejtoni të tapeti ku që lutem dhe janë i drejt meje. Teksa ata vinë, ne do shkëputemi shumë shkurtimisht, dhe di që dhe ju keni nevojë të merrni frymë, vetëm pas pak do të kemi çiftin fitues, mos u largoni në asnjë mënyrë. Mua.